Thoni lamtumirë dhëmbëve të verdhë me këtë recetë magjike. Ndoshta mund të keni dëgjuar për fuqitë magjike pikërisht të këtij fruti mjaft popullor siç është banania. Banania është mjaft e mirë për shëndetin tuaj. Është një frut tërësisht i pasur me vitamina të shumta. Ngrënia e një banane në ditë do t'ju mbajë ju sa më të shëndetshëm. Do t'ju marrë një minutë ose dy për të pastruar dhëmbët tuaj. Gjithçka që juve do t'ju nevojitet është një lëvoshkë bananeje. Fërkojeni atë në dhëmbë dhe mishrat të dhëmbëve për rreth 2 minuta. Pas kësaj lajini dhëmbët me pastën e zakonshme dhe pas disa kohëve, për një periudhë shumë të shkurtër ju do të shikoni se si dhëmbët tuaj do të zbardhen pa asnjë efekt anësor, siç mund të ndodhë nga mënyrat e tjera.